Udhërëfyesi Islam Shtylla e tret e Islamit Zekati Fjalla zekat në originën e saj gjuhësore do të thot shtim, rritje, pastrim. Ndërsa nga ana terminologjike në shëriatin Islam, me zekat kuptojmë dhënjën e një pjeset të pasuris një herë në vit disa kategorive të saktuara njerëzish. Zekati është bërë obligim për muslimanët në vitin e dytë të hijgjretit. Filimisht është bërë obligim zekati fitrit bashk me agjerimin. Me njëherë pas kësaj në të njëtim vit është bërë farz dhënje zekatit si një detyr dhe adhurim më vete që përfshjet nga regullat e posaqme. Argumente që flasim për detyrimin e zekatit nga kurani dhe suneti profetik janë të shumët vetëm në Kur'an fjala zakat është përmendur bashkë me namazin në 28 ajete. Si zakati ashtu edhe detyrimet apo adhurimet e tjera islame kanë ardhur në dobi të njeriu, dobi të cilat lidhen me jetën e kësaj bote dhe botën tjetër. Zekati, ky adhurim dhe obligim i veçantë rregullon dukshëm problemet sociale të njerëzve. Zekati fillon me varfërinë, Ndimon në ullin e papunësis, rritë mirë që në njerëzve, lërgon në armisin dhe zilin nga zemrat e nevojtarve, si dhe forcon unitetin, solidaritetin dhe humanizmin mes njerëzve. Zekati forcon vlazërin edhe ullin djeshëm pranin e vjedhjeve, grabitjeve, mashtrimeve dhe krimeve në përgjësi. Nga në tjetër, ati që e jep zekatin, do t'i zbutet zemra e do të bëhet me ndjeshme a i do të bëjt i dhemshur, më i më shirëshëm dhe do të pastrojt nga kopratësia, mëndi madhësia dhe zë mundjet e tjere shkateruese. Si që përmëndë më sipër, zekati jepet si lëmosh në sasit të caktuara në kohën edhe kategoritë të caktuar njërzish, kurse lëmosha që jepet vullnetarish në gjdo kohë, quhet sadaka. Pasuri asë njëherë nuk pakësohet kur je pëtë zekat ose sadaka për kundrazi, a jo shtohet edhe Allah u jep begatinët. I dërguar i Allah u të lejë e selem ka thënë, sadaka e nuk e pakëson asë pak pasurin, të muslimi. Mbi të gjitha, një riu që jep zekatin, fiton kënajtësi Allahut në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe të shpërblehet shumë fish. Në të kundërt, a i meriton dënim të dhimshëm. Allah e madhuruar në kuran thot Ata që të regojnë kopratësi me të miret që u ka dhënë Allahu Të mos mendojnë sa ajo është në dobit të tyre Jo, ajo është në dëm të tyre Ajo e mirë me të cilën bëhen kopratës Në ditën e kiametit do të mbështillet një qafën e tyre Allahu t'imbesin të, të rashigim qiet dhe toka Allahu është i njohur mirë ma të e që juve proni Ali imran 180. Zekati në vetë vetë është një detyrim, që i pasuri duhet tja pagua i shtetit islam. Pas në mledhje së zekatit, janë instantat shtetërore ato që meren me ndimat sociale dhe politikat fiskale. Duku bazuar të kjo kuptojmë se, në mungesat të shtetit islam, zekati është më i dobishëm kura imblidhet në form të organizuaret të përbashkët. Më pas a i shpërndajt gjithashtu në form të organizuar e të studuar si pas nevojave të muslimandëm. Kjo metod bënd që të ruhen sa do uniteti dhe solidariteti me të cilat karakterizohen shteti islam që duhet të ruhen në munges të ti bashkësia islame. Kushtet që e bëjnë zekatin dhe tyrë? Një, të jetë musliman, që të japër zekatin duhet të jesh musliman sepse kështë, Ky është një adhurim i cili ka nevoj për bindje dhe njët. Bindja e plot ndaj e dhe edhe njët bët atëherë kër një riu ka prënuar islamin. 2. Të jetë një i lirë Dë më thënë të mos jetë sklavë. Në kohë të më pashë me sklavi dhe gjdo gjë që a i zotronte, e ishim pro në zotrisë të ti, andaj dhe detyren për të dhënë zekatin, e kishte zotria dhe jo sklavi. 3. Të jetë në zotrim të plot të pasurisë kur muslimani nuk gëzon drejt për drejt statusin e plot të zotrimit të pasuris, për rjedhoj a i nuk e ka detyr të jabë zekatin dhe i sa të zotroj plotësishtatë. Shembul për këtë, kemi pasurin e konfiskuar nga armiku, shtetjet të tjerë. Këtu futet edhe jo pjesë e pasuris që i është dhe në borgjë dikuit tjetër mirë, po nuk ka shpresat të forta se do t'i marra të para. 4. Plotësimi i një sabit Nisab që të kuota minimale që duhet të zotrojë muslimani për të dhënë zakatin. Pra zakati bëhet detyrë kur pasuria arrin kuotën e nisabit, siç do të shpjegojmë atë më poshtë. 5. Plotësimi i vitit. Haulit Haul quhet për mbushja e vitit, do me thënë muslimani që plëtson i sabin nuk e jep zekatin me një herë, por duhet të pres të përmbush një vit i plot si pas kalendarit të norë. Pas i të vitin nga data e plotësimit të një sabit, a i shikonë nëse pasuria e ti është në të njëtën një kuot, apo është dhe më pas i e bëzekatin. Në qofë se pasuria e ti është paksuar në në kuotën në një sabit, atër nuk e ka dhe të japë zekat. Hauli është kusht vetëm për zekatin e parave, bagative dhe mandrave të të rektiz. Urtësia e dhe njëse zekatit njëherë në vitë. Djetarët islam kanë shpjeguar se urtësia e pritjes për një vitë është një drejtësi më vete dhe një zgjedhje e përshtachme për shoshirin. Nëse zekati do t'jepet një her në muaj, atër pasuria e shumë njerëzve do të Nga nga tjetër, po t'jepet zekati një her në jetë, do të hishin të varfër dhe nevojtarët ata që do të Po ashtu, në qofë se zekati, do të jepej bie fjala një herë në muaj apo një herë në javë, njerëzit do të bëheshin për ta se nuk do të punonin, për arsye se ata do të shpresonin përfitimin e zekatit. Ndërkohë, periudha një vjeçare e bën nevojtarin të lëvizë e të përpiqet të gjej punë dhe burime financiare për veten edhe familjen. Nëse nuk japim fryt për pjeket e tij, atëherë është zakati ai që i vjen në ndim për momentin. Pyetje çfarë do të thotë zakati? kur është obligim zekati. Për mund do bit kryesore të zekatit, qëfar është sadakaja dhe cilë është dalimi me saj dhe zekatit. Kujti paguajt zekati dhe cila është procedura e mbledhjes e ti? Cilët janë kushtet që e bëjnë zekatin dhe tyrë? Për në form të përmledhur, dhe një në zekatit njëherë në vitë. Lojët e pasuris për të cilët duhet të jepet zekat. 1. Ari, argjendi dhe parat që e kanë zëvëndësuar dy të parat. 2. Bagëtit 3. Drithërat, frutat dhe të mbjellat 4. Maldrat e trektis 5. Tesaret e fsheura dhe mineralit Të gjitha kategoritë për e përmendura mësipër sipër kanë nisabin e tyre të caktuar. Në nisab nuk futet pasuria apo sendet që janë në përdorim si banesat, bashkë me renditë e tyre, pasuritë e tjera të patundshme, kafshët që shërbejnë për punë, mjetet e transportit, mjetet e ndryshme të punës ose zanati dhe të gjitha veshjet të ndryshme të cilet janë të destinuar për tregtim. Zekati i jarit, argjendit dhe parave. Përsa i përket arit edhe argjendit, masa e caktuar nga shteti është si vion. 20 monedë ari, mithkal, përmbajnë një sabin e floririt, 200 monedë argjendi përbëjnë një sabin e argjendit. Kur të plëcojt viti, hauli, është e detyrueshme të jepet 2.5% dhe pasuris në ar ose argjend. Pra, për gjdo, 20 monedë ari, jepet gjysmë monedhe dhe për çdo 200 monedhë argjendi i jepen 5 monedha. Në kohën e profetit alayhi salatu wa salam, 20 mithkal monedhari ishin të barabarta me 200 monedha argjendi. Mirpo, kjo mas ka ndryshuar nga një kohë në tjetrën, pasi dallimi mes vlerës së arit dhe argjendit është bërë tepër i dukshëm. Konvertimi i vlerës së arit dhe argjendit për kohën ton është 83 gram flori përbëjnë një sabi në arit edhe 595 gram argjend përbëjnë një sabi në argjendit. Përdorimi dikur i arit edhe argjendit është zëvëndësuar në kohën e sotme me preri në kartë monedave. Pra, pasurje e sotme në para nëse plotëson një sabin, duhet të jepet zekat 2.5% prej saj, ose me fjalë të tjera një Nisabi parave është i barabart me 83 gram arë, për nisabin e parave duhet të meret parasysh e arit dhe jo e argjendit, sepse ari ka ruajtur gjithë një vlerën e tirale, kurse argjendi ka rëndë shumë poshtë vlerës e vetë. Pra, nëse 83 gram ar i pastër konvertohet në para në shumë, bie fjalla 4 milion lek të vjetra. Atëherë, kjo shumë qëtë një sabi i parave nga ku fillon detyrimi i zekatit. Për këtë mund të përmendim një shembull praktik. Nëse personi ka një gjendje 5 milion lekë të vjetra, atëherë ai do të jap dy Atëherë, a i do të japë 125.000 lek të vjetra, do më thënë pjestohet shuma totale e pasuris me 20 dhe shuma e dal nga pjestimi i e petë zekat. Zekati i bagëtive Devet, një sabi i deveve, filon me 5 deve. Numri i deveve, nga 5 deri në 19 deve, është 3 dele një vjeçare. Nëse keni 20 deri në 24 deve, është 4 dele një vjeçare. Nëse keni 25 deri në 35 deve, zekati është 1 deve që ka hyrë në vitin e dytë. Nëse keni 36 deri në 45 deve, zekati është 1 deve që ka hyrë në vitin e tretë. Nëse keni 46 deri në 60 deve, Zekati është një deve që ka hyrë në vitin e 4 Nëse keni 61 deri në 75 deve, zekati është një deve që ka hyrë në vitin e 5 Nëse keni 76 deri në 90 deve, zekati është 2 deve që kanë hyrë në vitin e 3 Nëse keni 91 deri në 120 deve, zekati është 2 deve që kanë hyrë në vitin e 4 Nëse devet janë më shumë se 120, atëherë për çdo 40 deve jepet një deve që ka hyrë në vitin e tret, ndërsa për gjdo 50 deve jepet një deve që ka hyrë në vitin e katërt. Zekati i lopëve Një sabi i lopëve filon nga numëri 30. Numëri lopëve nga 30 deri në 39 lopë, Zekati është një vitë që ka hyrë në vitin e dytë. Nëse keni 20 deri në 59 lopë, Zekati është një vitë që ka hyrë në vitin e tretë. Nëse lopët janë më shumë, atëherë për çdo 30 kok jepet një viç që ka hyrë në vitin e dytë. Femër ose mashkull qoftë, edhe për çdo 40 kok jepet një lop që ka hyrë në vitin e tretë, femër ose mashkull. Zekati i bagative të imta. Numri i deleve. Nga 40 deri në 120 dele, zekati është një dele një vjeçare ose një dhjetë dy vjeçare. Nga 121 deri në 200 dele, Zekati është 2 dele një veçare, më pas për gjdo 100 kok jepet një dele. Shënim, duhet të kemi parasysh se bagëtit që saktohen të jepen zekat duhet të jenë të mesme, pra jo më të mirat e as të majmet edhe as më të doptat ose të sëmurat. Përveç kësaj, bagëtit bashkohen në kategoritë e zakatit sipas llojeve më të përafërta. Për shembull, bagëtitë e imta, siç janë delet edhe dhit, bëhen bashkë ndërsa lopët bashkohen me buajt. Pastaj, jepet zakati duke llogaritur në nisab llojin më të madh. Pyetje: Cilat janë llojet e pasurisë për të cilat duhet të paguhet zakati? cilët janë ato sende për të cilat nuk jepet zakati, sa është një sab i arit të argjendit edhe sa është vlera e tyre konvertuar në kohën e sotme. Sa është përqindja që duhet jepet zakat nga totali i pasurisë? I jep një shembull. Sa është një sab i deveve dhe si vijon procedura e dhënjes së zakatit për to? Sa është një sab i lopëve dhe si vijon procedura e dhënjes së zakatit për to? Sa është një sab të imta dhe si vijon procedura e dhënjes së zakatit për to? Zekati i dritërave, frutave dhe të mbjellave. Argumenti që obligon zekatin e këtyre kategorive është ajeti kuranor ku Allahu i madhëruar thot: O besimtar, jep një pau kursyer nga të mirat që keni fituar dhe nga ato që ju a kemi nxjerr, ne nga frytet e tokës. Elbekare 267. Në një verset tjetër urdhëron e thot: Është ai Allahu, që ka kryuar kopsht e vresht ashtë të larta dhe të shtruara, hurma dhe bim, me shiet të ndryshme, u linje shek të njashme dhe të ndryshme. Hani frutat e tyre kur do që prodhojnë dhe jep një ata që është dhe në ditën e vjeljes e tyre, e len nam 121. Nga jeti si për përmëndur, kuptoa qartë se zekati i prodhimeve buqësore, jepet me njëherë dhe nuk pritet plëcojt viti. Tek këdrithrat dhe frutat, futen vetëm zahiret dhe të motjet të cilat thahen dhe përgatiten për një kohë të gjatë si rushi i that apo hurmat arabe, kurse për frutat e zakonshme si shegët, mollët, dardhët, shalqintet e tjerë nuk jepet zakat. Gjithashtu nuk jepet zekat për zarzavatet edhe as për perimet. Ndërko, djetarët islam kanë opinionet të ndryshme me styre nëse duhet të jepet zekat për mjaltin. Shumica e tyre janë të mendimit se duhet të jepet zekat edhe për mjaltin, sepse mjalti është ushqim që përgatitet për të ruaj të rgjatë si zahiret edhe të motjet. Ata mendojnë se nga mjalti duhet të nzire zekat një e djeta kur mjalti është produkt i maleve, bjeshkëve, pyjeve dhe livadheve të lira, por nëse bletët e marri në këtar nga lullet dhe pëmët e fushave të punuara, atëherë je petë një e një zeta, si shpjegoj më poshtë. Në qoftë se mbjellat u itën vetvetiu me anë të shiut, lumit, burimeve të tjerë, atëherë për to i jepet zakat 1/10, kurse për të mbjellat që vaditen me mundimin e njerëzit, i jepet zakat 1/20. Nisa bi dritrave dhe të motjeve apo zahireve që vlem për zekat është pes e usuk. Fjalla usuk në arabisht është shumësi i fjales uesek. Uesek është një sasi matë e vjetër që është bërabart me gjashtë të djetë sa. Dhe fjalla sa në në kupton një si matse të vjetër që është bërabart me katër grushtat të mbushura plot me drith. Do më thënë, 5 e usuk, me të cilat është plotësuar një sabi, janë të barabarta me 300 sa. Kjo mas, në bas të konvertimit të sotëm, është të barabart me 613 kg. Pra, një sabi, drithrave dhe frutave, është 613 kg, nga i cili duhet të jepet një dieta ose një njëzeta në varësi të ujitjes apo vaditjes të tyre. Pra për shumbull, 613 kg drithra jepet zekat 61.3 kg ose 30.65 kg në varësi të ujitjes apo vaditjes, si që shërua më lartë. Zekati i mallrave të tregtisë. Të gjitha prodhimet apo artikujt industriale, ushqimore, shkollore dhe shmbathje të tjera të cilët janë caktuar enkas për të shitur apo për të shkëmbyer në forma të ndryshme tregtie, konsiderohen pasuri nga e cila duhet të nxirret zakati. Nëse vlera e mallrave të ndryshëm tregtare arrin në vlerën e nisabit, atëherë për to do të jepet zakat. Përveç kësaj, pronari i artikujve të tregtisë duhet të ketë ato në pronsi të plotë dhe të kalojnë një vit nga zotrimi i tyre. Trektari duhet të kontrolloj të gjithë malin që ka dhe të bëj bilancin bi vlerën e ti. Pasta i jebë zekatin e artikujve të trektis, 2.5% të vlerës e përgjithshme. Pra, zekati i maldrave të trektis mund të jepet me vlerë monetare. Në qoftë të se, pronari ka pasur veç nga maldrat e trektis, atëherë a i jebë zekat 2.5% të vlerës totale. Për shëmbull, nëse një pronar ka gjëndi 4 milion lek dhe malra të rektie që arrin vlerën 6 milion lek, atëherë a i duhet jep zekat 2.5% të vlerës totale që në këtë rast është 10 milion lek. Siç kemi përmendur më parë, të gjithë mjetet e punës e të zanatit, makinat ose objektet që shërbejnë në jetën e përditshme për të plotësuar nevojat dhe për të përmbushur kërkesat e njerëzit, nuk futen tek artikujt që janë caktuar për tregti. Për shembull, dyqani si objekt, bashkë me mjetet e tjera si frigorifer, peshore, tavolinë, rafte të tjera, nuk llogariten në vlerën e zekatit. Zekati nxirret vetëm nga përfitimet tregtare që arrihen nëpërmjet këtyre mjeteve. Shënim, në qoftë të se dy njerëz janë ortak në një tregti dhe vlera e përbashkët e artikujve të tyre ka arritur një sabin, atëherë jepet zekat 2.5% e pasurisë së përbashkët, edhe sikur asnjëri prej tyre veç e veç të mos ketë arritur një sabin e zekatit. Pra, të dy ata japin zekatin e pasurisë të përbashkët, sikur të ishin një njerëz vetëm në rrasë se tjetër nuk është musliman, ose është musliman mjë për në kone e plotësimit të nisabit nuk do t'jabë zekatin, atëherë orta ku tjetër ka përgjithsi të jabë zekat vetëm atëherë kur përqindja e pasurisë të ti plotëson nisabit. Zekati thesareve të fshehura dhe mineraleve Përsa i përket thesareve të, të fshehura herët, që nuk dijet se të kujt janë, personi që i gjenë duhet të jabë zekatin e tyre, sa si e caktuar e zekatit për thesarin e gjetur është një pesta, e cila jepet me njëherë, pa pritur të plotsojt viti hauli. Ndërsa për sa i përket mineraleve dhe vlerave të cilat nxirren nga toka e më pas pastrohen dhe përpunojnë, edhe për to gjithashtu duhet të nxirret zekat. Për minerale ti jepet zekat 2.5% e vlerës së tyre. Zekati jepet mirëherë pas pastrimit edhe përpunimit të tyre dhe nuk pritet të plocohet viti hauli. Pyetje: Cili është argumenti që obligon zekatin e drithrave, frutave dhe të tumbjellave? cilat kategori prodhime shfute në zekatin e drithrave dhe të frutave, qëfar mendojnë djetarët për zekatin e mjaltit dhe sa është përqindje që duhet të jepet. Sa është përqindje e zekatit të të mbjellave, sa është një sabit drithrave? rithrave, është uesek dhe qëfar është sau, si është pesha e konvertuar e e usekut edhe saut në kohën e sotme. Qëfar kuptoj me zekatin e malrave të trektisë? Sa është përqindja e zakatit të mallrave të tregtisë dhe kur jepet. cilet janë ato objektet të cilat nuk konsiderohen si mall tregtie, si jepet zakati mes dy ortakëve, si dhe kur jepet zakati thesareve, të fshehurave dhe mineraleve. Njerëzit që meritojnë të jepet zakat. Kategoritë njerëzve që u takon të përfitojnë nga zakati i ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an në ajetin 60 të, të surës Teube. Ato janë: 1 të varfrit fukarend. Në këtë kategori futen të gjitha ato që jetojnë në skamje e varfëri ose nuk mund të sigurojnë të ardhurat kryesore të jetës. Tyre u jepet zakat për të plotësuar nevojat jetike të tyre. 2. Nevojtarët me sakinët. Në këtë kategori futen të gjitha ata që zotërojnë diçka, por nuk u mjafton për të jetuar një jetë normale këtyre u jepet zekat për të rritur mirëqenin e tyre, apo edhe për t'indimuar për kapërcimin e vështërsive në trektin e tyre. 3. Punojnë e zekatit Në këtë kategori futen të gjitha to që punojnë në administratën e shtetit islam si mbledhës të zekatit edhe shpërndarës të ti. Në qofë shtetin nuk e ka caktuar këtyre një rogë bazë, atëherë atë ata meritojnë zekatit në masën që plocojnë nevojet e tyre. 4. Njerëzit që shpresohet të përfitohet zemra. Në këtë kategori futen të gjithë ata që janë dashamirës të Islamit, por ende nuk e kanë pranuar atë. Po ashtu futen edhe muslimanët e rinj, të cilët kanë nevojë që të forcohen më shumë në besim. 5. Sklaverit. Dikur ka pasur robër të cilët nënshkruan kontratë me pronarët e tyre që të fitojnë lirinë kundrejt një shume të caktuar. Atyre u jepet zekati për plëcuar shumën e mbetur nga kontrata ose të gjithë shumën. Gjashtë, borgjë lindë. fjalë për të gjithë ato njerës të cilet kanë marë borgje dhe që për arsyët të ndryshme nuk janë në gjëndit i shlujën ata. Tu futën edhe ata njerës të cilet futën në borgje edhe për të bërë vepra bë si pajtimi i gjaqeve të tjerë. Shtatë, në rukë të Allahut, fisë se Kjo shprehje nën kupton luftën për hir të Allahut. Në qoftë se ka vullnetar ose ushtar të cilët shteti nuk mund t'u ambulojë të gjitha shpenzimet luftarake, atëherë jepet zekat për të kryer misionet e shtetit islam. Pra zekati, u jepet edhe luftëtarëve që shkojnë në xhihad dhe kanë nevojë për mjetet e luftës apo nevoja të tjera. 8 Udhëtarët, bëtë fjallë për të gjitha ta udhëtarë që kanë ngelur në rrugë sepse u janë baruar parat. Këtyre u jepet një zakat i mjaftueshëm sa për të vazhduar udhëtimin ose për të kthyer në shtetin e tyre, edhe pse këta mund të jenë të pasur në vendin e tyre. Këto ishin tet kategoritë e përmendura në Kur'an. Ndërkohë, dietarët islam kanë përmendur edhe lloje të tjera kategorish në analogji kias me njëra nga kategoritë e përmendura në tekstin kuranor. Për shembull, zekati mund të jepet nxënësit të dijeve të shariatit duke i bër kias, Analogi me udhëtarin ose me dalje në rrugë të Allahut. Po ashtu zakati mund të jepet për të liruar nga burgu dikoj që është dënuar pa drejtësisht, duke i bërë kias në lirimin e robërve. Zakati mund të jepet edhe në ato institucione që punojnë për mbrojtjen e fesë ose merren drejt për drejt me davetin thirrin islame, duke i bërë kias me kategorin fisebilillah në rrugë të Allahut. Rrugët që duhen patur para syh për dhënien e zakatit. 1. Zekati duhet të shpërndahet tek kategoritë e caktuara në vendin ku është mbledhur dhe jo të shkojnë në ndonjë vend tjetër pa arsye. Argumenti për këtë është se profeti aleyhiselatu vesselam e dërgoi Muadh ibn Jebelin në Yemen dhe ndër të tjera i tha se zekati u merret pasanikve të atij vendi, dhe u jepet fukareinve të atishëm. D Zekatin nuk u jepet atyre personave të cilët janë në përgjegjësinë edhe kujdestarinë e personit që ka detyr zekatin, siç janë fëmijët, gruaja dhe prindrit. Nga ana tjetër, gruaja si lejohet të jap zekatin burrit të saj në rast kur ai është i varfër dhe gruaja ka përfituar pasuri të vetën nëpërmjet trashëgimisë, dhurimit ose tregtisë. 3 Tre. Zekati mund të jepet nga pak të gjithë kategorive të njerëzve që meritojnë, ose mund të jepet dia, ose mund të jepet disave për tyre, apo edhe një kategori të vetme. 4. është pëlqyëshme që zekati të jepet në shumë atë konsideruëshme njerëzve në nevoj. Madje mund të jepet një shumë e majme, një zanat qiu për të dalë nga kriza dhe për të vazhduar me sukses zanatin ose biznesin e tij. Në këtë mënyrë, në vitin pasardhës aty nuk duhet të jepet më, madje ai vetë mund të bëhet për të dhënë zakatin. 5. Nëse vërtetoj që disa njerës të caktuar rjedhin nga i profetit a lejë selatu e selam, nuk lejohet të jepet atyre zekat, sepse familje profetit a lejë selatu e selam nuk e prenon lëmoshën, por vetëm dhuratën. Gjasht, logaritja e plotësimit të vitit që nga momenti i fillimit të Nisabit bëhet me muajt e kalendarit hënor. nor. Kalendari i ka 10 ditë më pak në vit se sa i diellori. 7. Lejohet përshpejtimi i dhënjes së zakatit pa u mbushur viti Hauli, por nuk lejohet vonimi i ti nga koha e caktuar. Për shembull, nëse njëri dëshiron që të përshpejtojë zakatin në mënyrë që ta japë atë, bje fjale në muajnë Ramazan, mund të realizoj për jo të avonojët. 8. Zekati pasurisë së jetimit ose vogëlushit, apo të çmendurit të cilët posedojnë pasurinë nëpërmjet trashëgimisë, testamentit, durimit e të tjerë, është detyrë të jepet, Zekatin e kësaj pasurie e jep kujdestari i tyre. Ndërkohë kujdestari duhet të përpiqet që pasurinë e jetimit apo të voglushit ta shtojë nëpërmjet tregtisë në, në mënyrë që të mos harxohet nëpërmjet zekatit. 9. Nëse bizhuteritë grave, ato të cilat përbëhen nga ari dhe argjendi, arrin vlerën e nisabit ato e kanë detyrë të japin zakatin. Ktu futen edhe enët e punuara me ardh dhe argjend. Në qoftë se vlera e tyre arrin sabin, është detyrë të jepet zekat për to. 10. Nëse një person është aksioner në një shoqëri aksionere, pasi të përmbush viti hauli, ai duhet verifikoj vlerën e aksioneve të tij dhe të jep zakat në bazë të vlerës që kanë. Pyetje: Cilit janë kategorit e njerëzve të cilët meritojnë të jepet zekati? A mund të jepet zekat kategorive të tjere të cilet nuk janë për mëndur në kuran? Cilit janë persona që meritojnë zekati në mesin e familjes? A mund të jepet zekat dikuj që rrjedh nga familje e profetit? Alei selatu e sela, si jepet zekati e timit apo të të Dhe a jepet zekat për bijuterit?